është ora? Ora që tash është 12. Po 10 50 minuta. 1. 1, ha? Ja, po di, po se do të bëj pa gati unë. Ma nëse deve si çfarë të bëj pak, sa? Shkoj në pjesë snoftin kirrit, si mos ju vani u ma aty nëse s'ka kuptim. E jo bën gati. Mes nitro. Anë ha. Prit, prit. Mes më fal, mes në minutë. Jo më shkoj lidhë se. Se ja. Po i zullu jo, a je lullë? Shkallove sët? Mira. Jëmë që ka një farveni. Hej, deshta veç diqka me të vetë. E ku bu njetë me burimin, me bujarin, me shku dhe im prizren, më të jetin që e bëjshëm lafë, thash veç të vetë edhe ty që apo thua. Qysh as njetë se ki. Pse? A i varë, qysh as njetë se ki. Ja, ja, më zba i gare. Kësi ja o bile më s'ma prish. Ja, ja, ma. Hajt, zemër, ma. Ani po t'kuptoj, po. Bile kësi ja, që hajt kur, mu, s'ka me bua ki. Vese dhe kësi ja më s'ma prish, se e lam me shku me ta për një një orë. Thash veç po vinë, në shpi po vinë, thash veç. Veç t'ira ty, mi bu do t'esha gotë, thash ati në dhe qa, me ndimi e ta, a me shku me ta për në shana, qa për ta më vene. Ja, ja, mama, ose, as një të seki, pa ma me se morëve sa e lashu qa mi dhëmë ty në tash. Po, tash do të mi rajt një shka këto, oj. Që me rajt qa dush, ti gjoma një rajnë, unë e pi rajt, tash unë e rajnë kërkëm të jashtu. Gjoje vetë, ha, hej, ma lejle mos ma prej kësio, në shamë kësio, bile njerët një. Po mi rajt duhet diqka unë, tash që mi thunë? Hani bre që është durë zemër, hani vësasht, edhim të kësulturën edhe me tyje. Edhe pika, hani zbëllë shtirë vëlloj mi rajt, ty që haqë që po këshyri diqka në mujshë. Hajde qaqë. Oqe, bërgohë. A e kryo? Po e kryo, po katastrofë. Që dhe? Po që ashtu, që më një farë punëve drisi për alë në cilë. Ja, që të thomre? E tash? Tash, kiamet. Po, thire një farë kompanije, ku më godit një kamen mërë me ma mëntu. Po? A i ku pasonë ati farë. Lajmërëm para se më pru që tash s'me dijet një rrëm punë, po ka njëri punë. Lajmërëm ma herët, tha o nisë marë pi firizoj, tha që ta gjithë qaj fulle me atër, ashtë ja. O nisë marë me më mëntu. E tash? Po ko ja që lumë basë të atërë? Tash s'me i marë vë Allah, se s'ti që shja bëjë, në që shmi ja bëjë. Edhe i këmë thonë, edhe këgja o hongra me ta. I këmë thonë, lajmërëm për para, valaj se që më nëtë edhe luta, por zotin në shumë. Kështë që se këmë shumë më dëshu, lem shtyma për jovin tjetër, taj nuk mëj valaj gojnë të se këmë një kurje në rënë, tani sot jem e dalë në terenë, sot për ta mëntujnë. E poshme, e poshme që këti i thasht është diqka së së mirë, të ashtë kjo i ashtë po. Ta mënë të bom plan njeri, pa dalë dikësht me ta prishë. Ma gjaqa që është gruja, dikësht të shpija që atë e djel Aj gore më zbëve me grunë, kush për ta vetë grunë për cisane grunë. Grunë se në më përgjimë cisane grunëja. Qdene, qa për e thamë në ashtu. Se më dhëmë qëtëne qa që po është grunë, po nuk me milion vetë ata se s'di në lënë, në shpetë huj, qa di në ata. A di shka? Unë e këbre po vina po të një mujna, e montojmë kamini në nisëm ma shpetë qove. E me ata punëtur të dhe me dyre, dhe pse me mos avlera ato e me kry ma shpetë edhe në shkojnë ma nej? Jo bre, lo shfart një mumi që zbëmë në një ato se si një farë kompanijës i nda djelë. Si asë se s'fëtune tash me përzija të punë. Po të shpis i e? Ata kanë me... Po të shpis po me gjithë montemon. Ata kanë me montem të vetën. Heqë më së lajmërë në bilatë të se... O, Allah, dhe s'më kërë në shpajtë, më njësë më shku? Janë ata me si rritë 3-4 vetë. Pakonë së botë, sa ishë kaminë në kështë i vogël. O, bre, vla, leze po vina, po të një mujna, më s'paj gare. O, djelë. O, jo, bre, se s'më du mi u botë e lashë, ju morë,
Mazi aty në kërshkare thuj, valoj, dole në kërë, kalëzaj që ndurë. Që këtë kompranit nuk për dhjetë. Sa di thuj, ta mas në jeshtë, a përshë, që? O në gjatë, ka në dhjetë, e, si shkoj ditë, e. Po, shqytë, po më në allalë, djelë që nuk të dhjetë. O, s'ki s'ja vë në allalë. Nuk të dhjetë morë, që s'unë i lovë vetë, më, s'bërë. Shkoni, shkojmë të tërdet me, që s'jën sos det. Po jo, bra, edhe më së... smëkonën në sanë zbut, vëllohi. Jo, jo. Ja, bro, që ka punë qëtë të tretë, apë të sënë, që të grëpë të shkojmë në dhe edhe, hajtë, që apë gollë. A po shkani? Po, po, po hajtë, hajtë, gjazë, u kry. Ne, lamë, po ty bënë kam që bëj. Hajtë, gjazë, tash. Po djeshti, që të më djeshti. Gëmë, se u bo... Ja, du dha më. Hajtë, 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 hajtë. Po, mërë, po. Së bëjtë duhet për porë, asë të, ha? Dilë, ndash për porë, ndash ku duhet. E, asë që të se... Asë që gjozë, asë po vjene, ashtë rejë ka rikën e asë, e? I be jo, na, ato minimu, po, nuk ki që fa, ha? Qoq. Allo, që e qabonet e? Fonz, ma zama. Që me bujare na me fadilin s'to. Po që të uzat e tëm, edhe tham të shujnë në prezrendis ata djemë nga në thirë mëti, pa të më vëllanë që një 2-3 mujë. Tham një drejtë, qysh? Ja, rëmë zbajnë. Për një me e kia. Abe se zbohat ma u me. Pas ban e zem. Ani ka dal musun zeve, love, qka ka dal. Bon, ali asim më shkuhu, në thash që përdojna me shkuhu. Qysh pa të vetë ty? Ka dal, qa pja të zë, po ka dal zonë ales, asë që më shku asë kur gjë. Folim kur të vesh? Alo? Që më nëllë? Pse më nëllë? Po ka dal mare pret nga më pak. Qyri s'kam qatë ngaj? A, ti e kryve mua betën. Unë të kalëzua, qa pota më të kalëzua. Po dhe po. E qa mi thonë në të ashtyne? Ne ishe bujore, që fatire së më bëjën, asaj. Ni kam, ndë u stoha, zdi që ta. Ola, vish me rajt i shka, zdi asaj rajt. Nesë, haj. Mosë me të mërim ku, ku... O, me të ave, ka dalë, allo, se ishë bërë nëmi, ku, më zë. Qovë? O, ishë për thuj një cijë, të rëndojnë me shku gjithë qyshë. Qërë? O, vre për taksi e rotë vre pusi, pa e mërë më se lashtë. Kërë, qërë, pas kanë shumë, mërë se... Jo, lo, kërë se dën, kërë ka dhona i kërë më martu fukare e u të shkytu poni, që? Ani ha dërgo burim po vjune, po të një moj pro. Jo be, jo me shvarte, jo be se ishku me herë, aj, ishku e besniku e drilloni e qatë të morë, të shkoj e vajsa. Po vjene, anë mos boj orë. Ja, së një me lazëm lojem, tash mu muftu, fatu anë e sen në këty sa ora me besnikin me drilloni, qatë, për ta këse rotë. Ani, ty be tash burim veç. Me metu në spudia me shku, a që me bo? Ty bes din dash të rrëthu ju, kalëzaj o vlo, qështë. Po më dëve? Po dëve, kuna që lajt bash të dëve. Të më ke bile padilit të shorë dhe daj, po që edhe asaj me ata farmishtë. Kësë, ani ec, ika. Kësë me thu ju që aty në najt dit tjetër anë e sen, mu shumë mirë, mu shumë qa me bo. E zët. Kërësi, ajkësi, sen s'pë këptoj.